Parku me gjatë si 1 kilometër i shfushës së aviacionit, tashmë do të ndahet përmes për ndërtimin e një segmenti rrugor, që lidh rrugën Dritan Hoxha, unazën e re dhe rrugën e Kavajës. Nisja e punimeve është shoqëruar me kundërshtimin e banorve, të cilët veç të tjera shqetësohen për sigurinë e fëmijëve të tyre. Ky është një vend i bukur, që jemi të gjithë nga vimë nga zim të shlodhemi. Ky çfarë bën prishan bar e bëj kënaqe për 10 metra vet. Është pa falshme. Mu bën shumë të perspektivë vetëm si kanë bërë. Zonat e gjelbra, zonat e sigurta për fëmijët, vendet pa makina janë prioritet çdo qeverie sot në botë. Ndoshta është ndër të paktat hapësira të mëdha të gjelbra, të sigurta pa makina. Në Tiranë po hapet një rrugë kryesore në mes të mbarkut, e cila do bëjë që të kalojnë makinat. Komuniteti është jashtëzakonisht shumë i lumtur me hapësirën që ka për të rritur fëmijët të shëndetshëm, luajnë pa frikë se nesër do përplasen me një makinë. Vi nga zona e Laprakës. Pothuajse çdo ditë vi sjell fëmijët e mi këtu sepse nuk ka një ambient tjetër të përshtatshëm për të rritur fëmijët. Unë fëmijën time kam 9 vjeç dhe e lë të lirshëm të shkojë deri në fund të fushës me biçikletë dhe të kthehet. Mund të gjenden alternativa të tjera, por jo mes përmes të kalojnë makina dhe ndërkohë fëmijët pastaj të jenë të detyruar të ndërprisin çdo lloj aktiviteti. Ndër të tjera banorët shprehen se nuk kanë pasur asnjë informacion nga autoritetet për nisjen e punimeve dhe në zonë nuk ka asnjë tabelë që tregon se do të kryhen këto punime.